rikthyer në Breaking. Kam kënaqësinë të kemi një lidhje direkte nga Franca në këto momente analistin e një urgjencë Burimi për të diskutuar rreth situatës politike në Shqipëri. Përshëndetje zoti Burimi, mirë se vini në Breaking. Mirëmëngjes. Dje është mbledhur këshilli i legjislacionit për të diskutuar rreth mandatit të deputetes Olta Gjaçka. Çfarë parashikoni, çfarë mund të ndodhë duke par një lloj tërheqjeje nga ana ose më saktë një lloj stepjeje nga ana e majorancës ditën e djeshme? Po parashikoj një konkluzion si ajo shpreha si kofini pas të vjetave. Çfarë do ndodhë? Pas 6 muajsh ose ta 6 që ne keni prapë në listën e PS-s, do të deputetë parlamentit e ardhshëm. Asgjë do ndodhë. Çfarë mund të ndodhë tani? Edhe një mandati i ndërpritesh të e kur duhet. Pra, është më tepër që jemi në një, sa po kemi hyrë në një sezon zgjedhor. Ne bash, shtu për të parës. Çështja nuk është Olta Gjaçka, çështja është tani të studiohet ku qëndroj ngërqi. A është faj i gjykatës kushtetuese që nuk është zgjuar më herët? A është faj i majorantës që luan me fjalët dhe që në përkëmbë vendimet e qytetës më të lartë që ekziston në Republikën e Shqipërisë, a ekziston faji tek opozita që nuk ndërmori një presion edhe më të madh tek organet ndërkombëtare të cilat janë garante të mirë funksionimit të drejtësisë së re, do duhet parë në detaje, po Olta Gjaçka tani ja hodhi në thonjza, ha? Të më thënë edhe zonja Gjaçkës nuk ju ndërpre mandati, edhe në Himar nuk fitoj një, nuk drejton në, nuk do të dhe në, një, asë këtë detuar kur, po zotë këtë një kandidati që doli nga koalicioni bashkë fitoj, po? Pozita, pra nuk do të këtë dhe në Himar aji studim, ose hetim, thuash me themel, të gjitha të që mund të bërë me tokat një marë dhe që të shuan pikrisht edhe të këdosja Gjaçka, kjo majorancë, si gjë majorancë, nuk është të vetëm e Ramësë, ka, si në të shprejnë, edhe gurin, edhe arën. Kjo është konkluzioni. Dhe e gjitha kjo është edhe si pasojë një opozite të dobut, apo jo, zoti Burime? Po edhe një, ku ke gurin dhe arën, shikoni, do kemi shpesa tjera, do filloj jita politike, dhe do të vini rejtë që shpesh në dalit e mije publike, këtë vizive, do sem shqiptarëve që më thonën që nuk ka një opozit që del në rrugë partikulesore, nuk është parë, që ndodhë në Shqipëri, do të shikoni tani në Francë. Në Francë. Koalicioni më i madh, i majtë, në 7 shtator, fillon manifestimet kundra Macronit. Me akuzën se në Francë ka një mohim demokracie, me gjese Macroni nuk po e mëron një kryeministër dalë nga krahu fitues. Do të thotë që jo vetëm në Shqipëri, po kudo opozita nuk ka gurin dhe arën, nuk e çfarë bën, po kështu është. Pastaj është pikuria popullore që bën që ti tregoj se ti në vendit. Ndoshta mungon edhe fryma, duhet krijuar fryma, sepse për hir të së vërtetës, opozita shqiptare e ka nxjerr të paktën gjithë elektoratin e saj. Demokratët kanë dalë shpesh në shesh, kanë protestuar, kanë pritur shumë nga opozita, nga aksioni opozitar që zgjati disa muaj, e më pas kemi parë gjithmonë një tërheqje të opozitës. Kemi parë gjithmonë ose një marrëveshje ose diçka të lënë pezull. Pra asgjë nuk ka shkuar deri në fund, ndoshta duke mos plotësuar edhe pritshmëritë e demokratëve. Ndoshta ky është një konstatim i një qytetareje, por me aq sa edhe shprehen demokratët, nuk ka një frym të mirëfillt. Edhe lideri i opozitës, duke qenë se është në kushtet e izolimit sot, e ka të pamundur që ta krijojë këtë frym. Janë dy tema komplet ndryshme. Tema, a du të jetë një qeveri në demokracie, qeveri demokratike, dhe në të rast, nuk garanti se si është opozitar, nuk garanti faqe, asë këtë fara opozit. Pra një shtetë demokratik, qeveria, për mendimin tim, për mendimin të gjithëve, du të jetë demokratike. Rasti Olta Gjaçkës nuk ka nevojt kesh opozit. Normalisht,
një qeveri do të ketë vetë ato organet e vetë qesurimit, e vetë regullimit, e vetë kontrolit, e nësë si ka, ke drejtësin, për më të për që drejtësi që është në hyqimin në ndërkombëtarë. Pra dhe jemë, si ka të vëmë gjërat. Jo, në fakt, unë galoha në një temë krej tjetër, tek opozitat e aktiviteti i saj. Në pritet të gjykoj majoranacin, të penalizoj majoranacin, në një demokraci këtë gjërën e pëdrejtësia. A për në të rrasë nuk është faj i opozitës. Nëse ka një faj në Shqipëri, opozitës e që ka kudo, si që ka tani në Angli që përmundohet të riparoj gjëra, si që i lajmë i sot që rrimë se i rrimë britanik për të riparoj mardënit me bëhen, shumë bukur. Nëse ka një faj i opozitës në Shqipëri, është që përmundon shumë të nëzjerë një program, përmundon shumë të nëzjerë një kabinet në hije, u që këtë ministri janëshëm, i mbrënëshëm, i jashmi, i mbrojtjes, tjera, tjera. Këtu, por në këto fushat, që të mund bëjmë të e pra jo? A i ka gulli dhe arën, kështë e veri. Dhe për të kaluar pak të aktiviteti... Ja, dhe për parajtu, dhe për zjatë gjatë kjo, historia e mbetjeve. Në përëndim dhe ishte bërë, për 24 orë. Nuk është një kutri shkërpëse, është një anë e madhe nga doli, nga shkoj, për bëtë si këtë filmi Piratët dhe Karaibëve, a i krokem, a jo anë një që dhe të këshumë nga ujë dhe shduket. Kjo më shgënjen mua, më shgënjen dhe njëherë, kjo drejtësi kaqë pasive në Shqipëri, ku bëtë fjala për majorancën. Dhe për të kaluar tek opozita, ajo që ju thash pak më parë që ndronë, ka një loj kaosi që mbizotoron, duke të sikur kishtë më shumë frym për para se vura të kalonte të kë Zoti Berisha, se sa tani. Pra kanë kryuar një loj sigurie dhe ka një loj përgjumjeje, le themin, ndoshta edhe përshka këtë stinës, sepse jemi në stinën e verës ku të gjithë janë me pushime. Por gjithë e si aktivitetit pakte në media duhet ishte edhe me i gjërë, apo ja? Jem dhe kortë, une e marë të situash si, për shumë paka shumë, si ajo gjetësia e meteorologjisë para se të filloj fortuna. Fortuna fillon pas muaj, shë Shqipëria gjynë një fusha petorale. Dhe do të jetë një fortune madhe, sepse a do të hyrë të më të fortun program kundrejt programi, bilans kundrejt premtimi, apo duhet në të fortun do mi vjedhësh, apo do mi vjedhësh prapë zjedhjë. Kështë, sepse dhe njëherë, po hymë, në të satën herë zjedhjë Shqipëri, me të njëtin lejtmotiv që zjedhjën vjedhën. Ku shosë sot që, edhe njëherë, e kam thonë shpesh dhe në misionin të uaj, që duesh marë aji raport gjithë faqesh i ose BOD-i pas zjedhjën majnë, e ishtë njuar me realizohet, po. Dhe shikoni sot, gjithçka që shënë aty është, gjithçka që shënë aty është vërtet, gjithçka, me gjithçka është, me fëtë mërët ajo si bibër. Në të raport, denoncohesh edhe një maskarat që edhe shqiptarë ju shqipë si parim, një maskarata e botës elektronike, që aparatet nuk ishin kontroluar, që aparatet që në dirë 2 muaj para zgjedeve, 2-3 muaj para zgjedeve. Që amësojmë sot, që kompania me cilin këqëzëja kishtë e bërë dilin, marveshjen për sjedin aparaturave të nëmërit në zërni, kjo film që e ka e korruptuar si pas Amerikanëve. Pra dhe jërë, gjodetë më shumë mësëm që zjedin Shqipëria një farsë. Pra dhe dhe kjo, apodit aso për mendimi tim, kjo është ajo si të huash që për e bukos po një lojtë orientimi, le të themi. Motorin e opozitës. Janë të paqartë, po. Dëshkojmë në zgjedhje si sot burimin që hajtë dhe bëjmë programin qeveri, në i kohë që është si shkosh në zgjedhje një diktaturë, programin qeveri, kur a i tjetër në Afrikë, gjithka e ka para programuar. Apo dëshkojmë fare në zgjedhje, apo dëshkojmë në zgjedhje, me kështë tona kemë ose të dirama, qeveri teknike. Kjo është që të prion të qërën tim. Qëfar do përfiton të opozita nga qeveria teknike, duke qënë se e kërkon me kaj shumë gullë? Në ratë parë njërës do e ketë. Duke qënë se e kërkon, thëmë, e kaj shumë gullë.
Se do të ketë pse perëndimorët nuk t'i japin, mund t'i japë ti të gjithë, që vetëm nisë, vetëm nisë mund të ketë një vend ku ka majorancë. Që vetëm nuk ka Francë sot, s'ka majorancë, asnjë tek ka fituar. Po në Shqipëri këtë person më shumë. Si shembullin e Maqedonisë së Veriut, por është një rast krejt tjetër, po, po nuk është ky rast. Jo, jo, është një rast, është një rast, po këta të opozitës duan shumë Maqedonisë së Veriut. Jo, Maqedonia e Veriut e ka të përcaktuar me ligj këtë gjë. Para zgjedhjeve. Ta duan shembull me Maqedonisë së Veriut, bashkuar deri tek sakrifica që ka bërë politika maqedonase. Cila është? Që thotë që në çdo zgjedhje majoranca përhiqet 3 muaj para zgjedhjeve dhe po kjo opozit shqiptarë sot do të tërheqin e majorancës vetëm për këtë rast ad hoc për koshën. Por më thonë, këtë pushtet nuk duhet më të lëshen. Po jep ta një propozim, të thotë që duam se Maqedonia e Veriut, që edhe në Shqipëri. Përcaktohet me ligj. Këtë nuk e duam, tash nuk është një rast. Atëherë, qeveria tek një pse kërkojmë, sepse naivisht kjo opozit kujton se me largimin e Ramës zgjedhjet nuk do vijnë më. U mbaj mend në Rumani, kur bën atëherë para disa vitesh ato manifestime të zjarra kundër drejtësisë, kundër korrupsionit, ishte pse, sepse kryetari i partisë kryesore në Rumani, që ishte super i korruptuar, që ndëshonte ligjet si pas qefit ti, kishte qenë qeveri, u të hoqi qeveria dhe vazhdonte, lëvizte e mbrapa marionetat, si me spango. Që edhe përta kështë i Ramon sot, ta qeveria, nëse kjo Ram është kjo që përshkullet nga opozita, që ka bërë ka shumë qoka të korruptuari, të kriminelet, duke e dhenë koncesionet, duke e dhenë status institucionit strategik, edhe këto qokaj i kthehen në vota, e i prapë të kërë këtë pushtet. Pra nuk besoj se duhet këtu. Duhet që opozita, nëse kërkon diçka radikale, nëse kërkoj qeveri teknike, kërkoj si Zelenski që kërkon armë nga përëndimi, kjo opozit kërkoj nga përëndimi armë dhe municione humane, të këtë në Shqiprime, mira e mira përshguës. Të menë qenë student përëndimor nga Portugalia dhe i në kufirin e kolonisë në Ukrajinë, kjo është përëndimi, kjo është përëja, të menë student, të menë, sa në korruptonë student, në drejtësi të ishë të lumëtu, ti pagu një shka, hoteli, ustimi, e të rinë, e në gjo zyrë votimit të ketë. Sepse tek e fundit, qeverinë teknike nuk e ka patur Partia Demokratike, kujtoj marrëveshjen e 2017-s, me njëherë pas daljes nga qadra, por nuk është se ndryshojnë në rezultatin e zgjedhjeve. Ishte edhe biles zoti Gazben Bardhi, asaj kohë, ministër, i asaj qeverie. Nuk ndryshojnë që, por dhe njëherë, ta gjithmonë, probojnë një qka trejtë, ta nuk ndryshojnë që Rama ka një divizje shahu, jo të parë, një për parë e Lëvizje Sharë, po ka 10 Lëvizje Sharë për parë. Në të kërste mëndja, që në 4 gusht, që thamë pëse këtë bëri 4 gusht zgjedhjet në një marë, mes të verës, në të kërste mëndja që rëzdoj një Lëvizje Sharë, që aji thjesht anulloj atë tolerancë në Shqipëri, që mund të bëtosh edhe një mikat i identitetit të skaduar. Duhet të ndalem vetëm një minut, me që e përmënd e zgjedhjet e i marës, zoti Burimi. Pam një reagim të menjëhershëm të opozitës pas zgjedhjeve të 4 gushtit në Himar, të gjithë janë u shprehën, do të qojmë deri në fund këtë rast, më pas të gjithë ranë në gjumë, dhe po mos të kujtoj KQZ-ja për të përcaktuar datën, se kur do të shqyrtoj nga ana e kasë çështja e zgjedhjeve të Himarës, do të ishte një rast i harruar tashmë. Do të gjithë do me atë shprehjen tuaj që është vera. E vëre këtë në atë bilancin e pushimeve të verës që jemi gjithë të përgjumur dhe që për më kjo është, sepse vërtet që ndodhi në mes të bapës, ato zgjedhje, ato... Po që ishte një mini laborator, i asaj që mund të ndodhë sërish të 2005 dhe zgjedhje të përgjishme. Mund të dini që e braktisi opozita Himarën 2004-ën? Në 4 gusht në djesë? Nuk e besoj. Nuk e besoj, vërtet. Nuk e besoj, sepse... Shikoni, më shidodur kjo manovër shumë e zgjurë, legale, shumë finoke, që të aktivizosh kartat e skadura, në i kohë që për para i lejoje, ishë 6.500 persona që nuk këtuan.
Gjithsesi, ata 6500 persona nuk mund të merret e mirëqen që do votonin të gjithë për Gjikurinë, apo jo? Jam shumë dakord, po mund të më qenë që mund të votonin, kështu që nuk dihet, pra edhe një herë, nuk mund të... Jo, nisem nga rezultati, që ishte një diferencë shumë madhe votash. Plus që, si thua, sherri për Himar, nuk u vendos në Himar, u vendos nga votat shumë për rreth Himarës, Himara vetë, që kjo pozitë dhe një herë, si gjithmonë, më ka disa i është gjithmonë fund të zgjedhje me një besim të qortë, që të fitoj. Sa herë është hera e mirë, është hera e durë, të fitojmë. Dhe gjithmonë e pësojnë. Dhe gjithmonë thënë e, po nuk doli prapë shumë dinak ramë. Po të akorë, po në e një moment, si në kontarë, të mbush që të debatimit, me 2021, e kujtojë. Dolën nga qeshorin, 5 qeshorin kërë ishin në ambasadën amerikane me zonjën Yuri Kim, që u bëhet bërëveshe e famshme e zjedhore. Ako pas ishtë tharë boja, në korik, rama mbledhë parlamentin, do në kushtetutën, heqë koalicionet, dhe aki duesh. Ato koalicionet që u mokuan, që u hoqen nga, u zesuan nga kushtetutën, i dhe ramës, në të 4 karike më shumë parlament, që i për në diferencë. Pra gjithmonë, a i... Janë dakord me ju dhe që a i mendojnë më shumë për zgjedhjet Rama, se sa që mendojnë këta. Po dhe njerë, ka guri dhe arën, ka gjithë shka, ka është... Shikonin, dhe njerë, nuk duhet të... Ne jemi gazetarë të dy bashkë, dhe kjo nuk duhet të përcjell imazhin të ata që na ndjekin. Jo, ne po bëjmë një diskutim, duke pasur dhe memorien politike, kështu që duhet të nisemi dhe nga e shkuara. Se jemi të tifozë të një parët, unë do të duja shumë që shqiptarët të votojnë Ramën, nëse duan Ramën, dhe një zgjedhar nuk kemi preferencë, nuk patos kemi preferencë. Ai për cilën unë ngulmoj është respektimi i shtetit të drejtës. Por të fitojë Real Madridi. E të fitojë, kjo është kemi mirë, ka të një dhe e Mbappé. Por dhe një, arbitrat, gjithmonë, mos japin shembullin e keq që shkojnë dhe favorizojnë Real Madridi, që është edhe pra polemika në në Championshipin e kaluar, ku Bayernit, ku Gjermani, dhe si, do të them që në këtë rasuash në Shqipëri, mos të kemi në polemika, se që nuk asë në Kosovë ka polemika, mi zgjedhje. Pastaj, më e mi, ose më e keqë të fitoj, nësë Shqiptarë duan në të mirë, apë në të keqë. Dhe kjo neve në haxon shumë kohë, dhe është e frustruese, sepse menduam që zdo kishin në të debate, menduam se materi form dhe si që po të bëgjashmojten, Shqipëria dhe kalon të këtë prapë. Dhe himi në vërtet në një tjetë gjithë do këtë ishim për politika ekonomike. Timi sot, se i bjebi 8 vjetë pas rëmës drecit dhe prapë plasin për vjetë e zjedhesh, në hundër drecis, ku në këtë 8 vjetë, i vetë një teror që u bë për vjetë e zjedhesh, dhe që ka një Alfred, një, si që vëllë e i, Frederik, në Himara. Si kur Himara është ajo që përcakton, determinon, Shqipërinë. Kjo është frustruese dhe tu unë bëj faktor në kontarë, të cilët sot të regonë po aqë tolerancë në kuptimin e keqë fjallës me Alish Verishët me zjetë në Shqipëri, sa që regonë tolerancë me mos papin fare zgjedhjeve asë në Egjipt, asë në Katar, asë në Arabi Saudite. Unë thonë sot që kemi me zjetë në kontarët, unë është sikur që ishë edhe në kontarët, i kemi që edhe njëherë me diktaturat më të folliqura të planetit që janë në mesme. Shumë, ju të kontarë i dhe sot, të flasim për të dhe dhe gruas të femërës në Katar, e gjurinës, që e në kontarë të flasim për ujgurët në Kinë, mjë bëjnë, e që Kinë është mëndë rival, në Kinë një, për Katarën ta e bëjtë në gojnë, për dhe Katarë, femërë britën, rrihen, flasim ta në kontarë sot për... Po është interesash për staj edhe... Po për dhe njëherë, për dhe njëherë, në kontarë edhe... Po të patën, neve menduam se në Shqipëri, patën, në Arabi, këta s'ka në hyrë, s'ka më drejtësi. Në Shqipëri të s'ka në drejtësin. Sot, ta në kontarë të jenë kontabër për mos funksionimin e drejtësis në Shqipëri. Është ullurit e sot dhe njëherë, që këtë drejtësi sot, në të vënd sot dhe njëherë, zhduket anija si kutu i shkrepse. Dhe me që kemi hyrë në një sezon zgjedhore, si është një iniciativën e Ali Bejajt për të krijuar një subjekt të ri politik? Ka nisur tashmë mbledhja e firmave? A kishe tjetër zgjedhje? Ose të talim të faje politikët? Ose të bote... Dhe njerë, pasaj që të gjithë do këtë apë sukses, po së kishe tjetër zgjedhje, që mund bëndë? Që mund bëndë? Edhe po të i bëjnë prapë proces... Si i lexoni veprimet e bashës?
që pretende rekursin. Po çfarë do bëj? Mhm. Çfarë do bëj? Lezohet një tentative Bashës për t'u afruar me Berishën? Duke qënë se vazhdon të jetë ende deputeti Partisë Demokratike, nuk ka dëndoreqen si që ka ndodur me deputetet tjerë, si zonja Flutura Aqka, deputeti Arbër Agaliu, Enkeleda Libejaj, e tjerë. O, nuk në të që unë... Cila është kjo strategji që po përdorë Bashës? Është gjitha strategji që unë para 2-3 vite shkundodhi nën grata i propozoja kampit të Berishës. Kur i thuaja që Berisha të lërë një bërthan të tik tek PD-ja Bashës, kjo bërtham të shtohet, të rritet, dhe kur të ketë forume, kur të ketë medje, kjo bërtham të rëzaj bashkë, marve, ishë nuk të gjithë e përpëdaj, është shumë zhuar së të regjimë. Gjithë së ndodhe. Së ndodhe, sepse përdaj mbrapa, nuk shke bëjshë në fysh. Dhe, mendoni që për e bëm bashkë këtë, pra ka kryuar një fraksion blonda Partisë Demokratike? Egzaktësi që do bëm bashkë. Bashkë me ndonë ditë kër bëjshë a mus tjetë më i gjallë, sëse, që njëri ka një fundat dhe. Ditën kur Berisha në base mund të vërtet të i arestuar është, po të dënohet. E dënohet e në dënim të jetë kjo i dalohet të bëjë politikë, se të në Shqipëri, një shka mund të një të në detësia. Atër, me ndonë basha, kjo PD, pa Berishën, si një kecë, po, është e marshme nga brënda. Me i prentim amerikane, me një nokën skacon, të me ndonë a i, nuk të të realizohet. Po, pa tjetër, pa tjetër. Po kjo pse jo, po sot, që të duash, luet 2025. Sepse edhe po të jetë kjo... Do tjetë në gjëndi opozitat kryu një alternativ qeverisës e për 2025? Jemi ke basha. Edhe po të jetë kjo të jetë, edhe po e mori për dëmë, që bërisha në zdo jetë më, do jetë prapë 4 vjetë në opozit. Po. Qa të ndryshoj? Dhe të opozit, në emin e për dësë, që dërri marë, nësë nuk është më Berisha. Apo ditë të opozit, në emin e PD-s, si që e ta jo, deputet dhe Euro-Atlantik, nuk ka rëndësi, kështu që nuk është pak e... Po së të të gjithë zhjithë nuk ka. Pyti e qërërisha të mendoni në fare. Krijon do të opozita e sot me duke marë parasyshe dhe kaosin tre vjeqar, të është në gjëndje pra e ka potencialin për të krijuar një alternativ qeverisëse? Duke pare edhe nga veprimet e fundit, ju thatë pak më pare, endë nuk ka një program. Njërë, është aftë, e agashme, kompetë është aftë, a e ka se ka. Tuk një që basha i aftë të bëj një program në të tavullinë, dhe këtohet me të salën që e bushime, shë tavullinë në formë, pak zozash. Miles basha pati dhe e të në shmërin të rituale që në prendin dhe kështë bëshën për tjeshën, këtë është programë në dhe në të huaj. Këtë në mburesh, e ka dhëmë të huaj, që për që avlen ti, të vëtoj për të huaj. Por nëjse, do të në kështë e pështirë, si kur është rafës, problemi që se përgonon. Ose e mbanë atë programë sekret, e dhjema më dhe në fundit, po që si kur është rafës, në kështë e pështirë pështirë programë sot, me një student në ekonomi. Nuk e kam fjallën të programi, e kam fjallën të alternativa. Pra, kur them alternativ, të kryoj frymën, besimin, të që edhe atat pavendosurit të shkojnë drejt kutisë votimit. Po alternativa kryojët nga programe, nuk shoftet të gjë. Programi shoft. Edhe, që se pati në bërdejnë madhë një alternativ, refleksimi i laburistat është programi. A i në program që është tharë program, tharë laburisti, këta një që ishte gabim i të djathës reservatorve, kërë shkuan dhe në prishën në dojenë, apo jo? Po. Êshtë një nga sytë, në base e botimon. Letë të temi që beteja sa po ka njësur. Po, huazëm një shpreje të Zotit Basha. Beteja të pas ka njësur, janë në koma e pushime, po që do shtatorit... Do të njësë atëherë. Këtë të djeshta, por nuk besoj së do këtë dëshimet mëla, për mua beteja do të hyjë në fazën vërtet inkadeshente në dhjetor pas zgjedhjeve amerikane. Të gjithë presim, jo të më Shqipëria, po të përëndimi dhe prata, dhe gjemani, të gjithë presim zjetë në Amerikë, ato janë përcatuese. Edhe në themë sot, nësë i piton Kamala Harris, dhe japë sot Begatit plot, që ramën e kemi edhe 4 vjetë tjera. Nësë i piton Trump, Trump është biznesmen, atë që i përmëton rama, ja përmëton dhe Berishën. Kështu që për mendimin tim, Trump zë ketë fare problem të shovit me kremur një një rrë, Trump zë ketë që tu është konsideratë politike që i kanë demokratit. Pse si përkazë kanë Sorosin, që Sorosi është shumë praniqë politikës në Shqipëri. Pra dhe njërë, një shka parat nga zjetë në Amerikë, edhe... Dhe të pesim dhe në torin, po. Dhe në torin, exakt.
Faleminderit shumë zoti Buriri për gjitha opinionet që ndatë me ne. Kënaqësi biseda. Ditë të mbarë. Kalojmë në publicitet.